Dy shqiptar të mençur u grindën një ditë me shqelma, me grushta, godit, u shanë e u rahën qjeti e qjamun, e nga vëndi kurinin dy i përsun. Me flokët për pjetë, me thojt në fyt, njeriu kërkon që ta mbyt, kërkon t'i marrë jetën të gjallë ta haj, kërkon t'a vras natën e ditën ta qaj. Jo kjo është jotja, jo kjo është imja, të ndahet edhe trau, të ndahet edhe qimja. Me sytë e përflakur, në kokë hipën gjaku, këtë mala gjyshja, këtë mala plaku. E kalon aty pranë një ujk i uritur, e ndalë vrapin ujku, u thoti çuditur, jo dia të manshur, ju dia të zgjuar, edhe kafshët urtin nga ju kanë mësuar. Po ndalun i djema pse zi i mosdi, kur rrugës kalova kujtova se lozni dhe desha tu haja. Po tani s'kam shudua, se ju qënki ujqër, ma ujqër se mua.